E jashtë zakonshme që trupa jo në baletit kryoj në këtë moment e këtu për ne, me një interpretim të shkëllqyër, me një koreografi të shkëllqyër të Odeta Dishnicës dhe Ervis në Albanit. Ishte kolona zonore filmit Avatar, një nga filmat më të bukur, më të ndjekur dhe më të kushtushum të kove të fundit. Faleminderit, visi Odeta dhe trupës tonë të mrekullushme të baletit. E në fakt, jemi në një moment tjetër shumë të bukur. Një surpriz është çifti i radhës për programin Histori dhe Shurie, por njihemi me ta nëpërmjet materialit filmik. Qazimi dhe Ramazan Bogdani. Mirëmbrëma, mirëserë. Në fakt, në çdo dashuri, shpirti ka muzikë. Por, në lidhjen tuaj, muzika ka një vlerë dhe një rol të veçantë. Fillojmë në këtë frymëzim, tregojmë historinë tuaj. Ashtu është si thatë dhe ju që muzika ka vlerën e saj. Dhe historia fillon në vitin 1980, ka qenë muaj korik. Unë përgatitesha atëre, se punoja në Radio Tirana si redaktore në programet muzikore, dhe përgatitesha për të shkuar në Kosovë me orkestrën e Radio Televizionit Kosovës, një grup këngëtarësh. Ndërkohë, një ditë papritur, më drejtori i përgjithshëm më ndalon në hollin e radios dhe më thot që ti sot duhet nisesh urgjent në Durrës. Dhe këtu fillon historia e njohjes me Ramazanin. Me thënë të drejtën, unë nuk e prita mirë, sepse përpara Kosovës nuk doja, domethënë, të veja në asnjë vend tjetër. Dhe kështu që e pak e mërzitur, me që isha përgatitur për të shkuar në Kosovë, kthehem në shtëpi, ishte mazdite, dhe i binte që duhet kapja trenin e fundit të asaj kohe që ishte ora 10 e natës, diku kështu. Kur kthehem, unë valigjen e kisha bërë gati për në Kosovë, kur kthehem në shtëpi, gjyshja ime më thotë, çfarë ke, pse nxiton, tha, pse po i merr plaçkat me kaq mërzitie dhe po i hedha ndaj këtë, i thash, unë duhet nisëm, i thash, urgjent sot në darkë në Durrës, jam caktuar me grupin e Durrësit për të nisur nesër në mëngjes, që me mëngjes në Turqi. Edhe, po për këtë e mërzitur, më thama, po, i thash, jam mërzitur, thash, se doja të veja në Kosovë. Po, mos u mërzit se më për hajër do të dali. Mos u mërzit se më për hajër do të dali. Më për hajër do të dali. Të e përmënda për ta fiksuar mirë. Po. Dhe unë isha me trenin në fundit, vajta tek një shoqja ime që e kisha pasur në shkollë, në lice, në shpinë e saj, dhe ajo u befasua që pa mua në mes të natës, që sa atëre ora 11 ishe vonë, që ishe vonë. Edhe u befasua që pa mua dhe tha, çfarë ka ngjarë, çfarë ka ndodhur, jo i thash, kështu kështu, dhe për mua ishte një rastësi dhe një gjë shumë urgjente që më befasuan që duhet të vija urgjent të nisesha me këtë grup, sepse po organizohet një grup artistik i Durrësit që shkon në Turqi. Digjë i thash, kam digjuar, tha jo, po nuk e di, tha, me saksi se kur nisen. Thash, nesër në mëngjes do bëhet prezantimi grupit. Të unë do prezentohesha për para grupit. Dhe vërtet ashtu ndodhi, erdhi mëngjesi dhe unë
Isha në tek sala e hollit Palatit Kulturës, ku ishe vendosur gjithë grupi, i kryesisht dhe grup amator. Orkestrina ishte profesioniste. Dhe unë po idhja një syj salës, po shikoj me vëmendje të madhe kështu, që një andonjë, si do ta shtyja këtë turne, e por ia po i shikoj të gjithë një një nga një, kur në moment hape dera dhe vjen një burrë. Edhe ai veshur me një këmishë të bardhë, me një palë gjinse dhe kryetari i delegacionit të grupit po thoshte që Ramazani more, po thaj. Dhe ky ishte Ramazani. Edhe unë thash, shkreti, katundarin e shkreti, pas kanë marrë dhe këtë me vete. Në të njëtën kohë, Xhani ka menduar që kjo do jetë, si që thotë Xhani, unë ka menduar këtë gjë, Xhani ka menduar që kjo do jetë gruaja ime. Vërtet. Unë po rria, po shifja emën për balë, dhe thash me vetën time, kjo është gruaja ime. E bukur. Nëse kështu vazhduam rrugën, gjatë rrugës unë bëja prova me orkestrën, me orkestrinën, se ishe një gjë improvizuese, nuk ishe një repertor që po bëhesh e përgatitesh rrugës për të arritur në kohë në festivalin që zhvillosh në Bursa të Turqisë. Edhe më në fund për fat, në atë grup ishte edhe Lindita Theodori, kështu që kisha, domethënë, njerëz që nuk do ndihesha se e vetme, si më thënë. Ullëm të dyja bashkë aty përpara në autobus dhe Xhanin e kisha mbrapas. Duke ecur autobusi, ndaluam në një vend se kur i thonë hecë gjë Istanbulin. Duke pyetur po, ecë duke pyetur gjë Istanbul. Shumë rrugë gjatë dhe shumë e lodhshme. Këta të gjithë kishin marrë ushqim me vete, vetëm unë s'kisha marrë se isha e pa përgatitur. Dhe ndaluam diku në një vend, në një shesh, në një lokal edhe Xhani nxori ushqimet. Dhe po mësaj diste. Mos më thuaj që ndatë bukën bashkë. Sigurisht, pa diskutim. Xhani po mësaj diste mua me byreke, me një përkujdesje të jashtë zakonshme, mos harohë që ki kishtë thënë që kjo është gruaja ime. Kurse unë as kisha as një lloj ngacmimi. As një lloj ngacmimi, jo vetëm ngacmimi, po më e bukura ishte që nuk mbaja mend që para 6 muajsh kisha qenë në zyrën e Xhanit për të marrë për të përgatitur një emision për radion, një emision radiofonik për ka qenë një emision në jetë e gdhëndur në këngë. Dhe absolutisht nuk e mbaja mend që ishte ky, që po më servirte mua byrekun e këto. Absolutisht. Dhe basi arritëm në Turqi, më thot Lindita mua, thot, e një thot, jo, i thash, unë nuk e një, fare. Ky është koreografi i grupit, tha. A, thash, ashtu, më vjen mirë, thash. Ndërko, Xhani zgjati një fotografi. Rrugës në autobus. Në autobus. E kisha mbrapa dhe unë e mora fotografin dhe po e shikoja. Kur që të shof, ishin dy fëmijë të vegjër, dy binjak, shumë të bukur. Dhe i thash, sa të bukur i ke këta fëmijë. Dhe ja dhash fotografinë. Ky me një të merë e kapi atë fotografinë dhe e futi kështu që shumë i ofenduar që si kjo më thot që më mendon të martuar me një fjalë, kur më thot Lindita dëgjoj se ky nuk është i martuar. Ky është beqar dhe bëj kujdes. Fotografia kishte këtë lidhje sepse ato ishin dy binjak të vegjël. Xhani ka Erion Bogdani, Adrian Bogdani, Erioni sot është futbollist në Itali, unë kisha lidhje shpirtërore të mëdha me atë dhe e mbaja gjithmonë me vete dhe ja tregova një gjë të tillë dhe ky ishte pra Erioni Bogdani dhe Adrian Bogdani, dy binjakët. Për të cilët ka shumë debulesë, Xhani, edhe sot e kësaj ditë. Ndërkohë, mbasi filluan koncertet, po fillonim të bisedonim, të shkëmbenim bisedat të ndryshme nga temat nga më të ndryshme.
Vija re që Xhani gjithmonë më vëzhgonte, më vëzhgonte, kurse unë asnjëherë absolutisht nuk mendoja asnjëherë se çfarë ndjente Xhani ose çfarë mendonte që më vëzhgonte kështu dhe ndodhte që bles nganjëherë më bësh edhe si bezdi. Se nga një cepi skenës, ku isha, për shembull isha e vendosur në këtë anë, kë dilte nga ana tjetër, më shikonte dhe më vëzhgonte dhe më thonë, pa pritur, pa kujtuar, më shkonin sytë te Xhani dhe thosha, çfarë ka ky? Unë dal në këtë anë, ky prapë më ndjek mua. Ishte e pamundur që mos isha në epiqendrën e tij, të vëzhgimit të tij. Mi po, Lindita më thot një ditë që dëgjotha, ai të do shumë, ka rënë brenda me ty, më tha mua. Thashu, si ka mundësi, thash, e ka parë vetën ai. I thash, ai një tullac, si shkon në vërmëndje. Edhe i poria, kështu thash, punë e tia. Dhe ndërkohë vazhdoj turneu, koncerti, nga në qytetet të ndryshme. Xhani gjithmonë evitonte të kontaktin me mua. Vetëm më vëzhgonte. Rinte gjithmonë, për shkak edhe kur ishim në ambienti që do rinim të gjithë të mbledhur bashkë, që për shembull ose kur hahesh, kur bëheshe një darkë festive, të zinte një cep dhe rinte si gjatar, kështu dhe si menduar. Dhe vetëm më vështronte. Me thënë të drejtën, sikur filloj që të më tërishte vëmendjen shumë dhe thosha që pse neglizhoj këtë vëmendje të këtij njeriu që është shumë më dukesh edhe i përvojtur. Si arriti deri në atë pikë, arrinte si i përvojtur, si i përgjëruar. Dhe një ditë të bukur ne po dilim në pazar. Për të bërë shopping kështu, për të bler diçka me atë dietën modeste që kishim neve. Dhe Xhani ishte përgjithësi grupi të baletit. Edhe në atë grup ishim dhe unë dhe Lindita që duhet sigurisht atëre të gjithë dilim të grupuar, jo të veçuar. Ashtu ishin orientimet e asaj kohe. Edhe Xhani për të na dhënë neve më liri, tha, ju të dyja ikni veç. Ndërsa ju gocat e baletit isni me mua. Vazhdoni, tha, shkoni nga keni qefin juve, shikoni i shëtisni. E ne të dyja dollëm, po vërtiteshim në për këto dyqanet, po shikonim. Kur në një moment pam Xhani ky as dyqan asgjë, as shopping asgjë, vetëm më ndiqte mua ky bam përball me. Ha tha, çfarë ke bler, më tha mua. Thash unë asgjë që s'kam bler. Po pse, tha, kur më shef mua me një shkop në dorë, unë kisha një shkop, ai ishte shkop që për të tërhequr perdet. Dhe unë kisha shumë dëshirë vetëm të blija një pal perde për shtëpinë. Dhe kisha bler vetëm shkopin, po perdet akoma. A, tha, pas ke bler shkop, tha, po të themon, tha, që unë di se ku mund të gjesh ti një palperde shumë të mira. Ku i thash, unë mendoj gjithmonë se aty afër. Kur të vemi në Tiranë, tha, të vishosh perdet e mia në shtëpi, tha, dhe motra ime do të të ndimoj tyja që ti t'i gjesh këto perde, janë shumë të bura. Dhe unë gjela kështu, thash, që ne unë, në Tiranë, do sho perde, as ka lidhje fare, thash ky, vazhdonte. Ashtë më tepër në shpinë, profesor. Edhe në shpinë e tia, po vazhdonte kur objekti ishte shumë afër që o mund t'i blia aty. Edhe ky vazhdonte me insistim në Tiranë, shikom, ja mendoj, lëm dhe që tani po deshe datën, dhe mendoj që ti të shihemi nga data 8 gusht, këshu, të vishë, të shikosh, të tregoj unë, se shqeje, është një perde shumë e rallë. Edhe unë jam shumë me një vëmendje kështu si për inerci të nda kokën që bëra një si lloj aprovimi që po do vi me një fjalë. Ua, një minutë. Edhe... Pak për para neve e prishmë marrëdhënien. Sepse në një mbrëmje Ema ishte në dhomën e saj. Aha. Dhe unë nuk e mbaj veten për guximtar të madh, por aty vendosa dhe hapa derën, Ema ishte të pengjerje, edhe unë i afrohem për ta puthur. Kjo mu më thotë, je në vetë, thotë, apo si je në vetë, thotë. Hajde dhe largohë, thotë. Edhe unë dojnë e jashtë, edhe thash, unë më nuk i afrohem më këti njeriu, sa t'jem gjallë.
Kaluan 5-6 dit, pasaj, si kur gjëq pak ndryshoj dhe erdi uraj Galatase, erdhën këto tjerat, perdet e tjera tjera. Ishte me bukura që Xhani gjatë gjithsaj kohë mban të qëndrim se kur faj kisha bërun. Kjo ishte me bukura. E nëse, mbaroj turn, po vinim drejt fundit të turneut edhe Lindita gjithmonë më thoshte, ati i ka rënë në kokë, shiko se është njeri shumë i mirë. Pse ti nuk tregon asnjë lloj vëmendje, asnjë lloj asnjë lloj interesi. Më vjen shumë keq, është burrë zotnish, një njeri me kaq kulturë, me kaq edukate, me shumë virtyte me një fjalë. Edhe këto ndërkohë un edhe reflektoja, por prap thosha, ma po çfarë guximi ka ky, si ka kaq kurajo, që pse të më vërgishtin mua, thosha. Kur po ktheheshim për në Shqipëri, në autobus, grupi Durrësit do të ndalonte në Durrës, që të zbrisin, sepse ata deri aty kishin destinacionin, dhe vetëm unë me Xhanin mbeteshim në autobus për të kthyer në Tiranë. Më kishte kapur një lodhje e madhe dhe i po dremisja në fund të autobusit dhe isha shtrirë aty dhe po flija gjumë, kur shof në këmbë Xhanin që kisha hequr xhaketën dhe ma kisha hedhur mua dhe më mbulonte si një shqiponjë që mos më çonin ata valltarët, grupi baletit, që unë të flija rehat. Edhe më erdhi mirë me thënë drejtën. E shikoja, bëja sikur flija dhe e shikoja që më prekte xhaketën, bën të kujdes, e zhvendoste, më mbulonte. Kur arritëm në Tiranë, sigurisht që ne do merrnim secili destinacionin në shtëpinë e tyre, më thotë mua që mos haro datën 8. Po, i thash, datën 8 ngush mos haro. Dakord, i thash. Dhe kështu u kthyem në shtëpi. Në shtëpi unë me familjen time, me njerëzit e mi, jam shumë e lidhur, jashtëzakonisht e lidhur, sot e kësaj dite. Dhe nuk mund të ngelish një gjë fare në pa vëmendje për të thënë kjo bisedë. Dhe unë ja tregova gjyshes time, motrës, njerëz babait, njerëzve të mi të afërt, motrave të mia. Dhe reagimi i tyre ishte që do të tregosh një çik më e vëmendshme, pse nuk e shikon kur një njeri të do kaq shumë, që është kaq i përkushtuar mbas te dhe ti s'tregon asnjë lloj interesi, por kishin dëgjuar edhe për Xhanin si emër që ishte në fushën e shkencës, që merresh me studimet e folklorit koreografik dhe shikoje, më tha gjysha ime, mos e... Se, nuk e di, tha, ajo Turqia më duket sikur aty e ke një kismet, tha, më duket, tha gjysha ime. Fjallën e gjyshës të kisha ligjë. Bje dera dhe vjen Xhani me Linditën. Thot, të vim viziti, thash, hajdeni, thash, po, ose kam, thash, unë nuk, po ju them se është Xhani në fjallë ky person. Dhe këta u futën të dy brënda. S'kishtë arritur dhe datë të tjetër? Jo, para datës të tjetër. Para datës të tjetër. Dhe u futën të dy brënda dhe gjyshja ime me shumë për bujari i priti, isha vetëm unë gjyshja dhe Lindita. Edhe duke biseduar Xhanin për folklorin, filloj jo zonat e Labrisë, ne jemi me origjin nga Kurveleshi, nga regjini Kurveleshit. Dhe filloj kjo duke i shpjeguar për regjinin, për Gjirokastër nga është gjysh, ishte gjyshja ime. Nga Golemi Gjirokastër dhe ajo filloj këshu të impresionohesh nga biseda e Xhanit që si ka mundësi që kjo di kaq shumë gjyra, me kaq detaje, me kaq imtësi, me kaq bukur i shpjegon gjyrat. Edhe po ande nga Korça, ju nga Korça, gjithmonë se Xhani ishte buri Linditës. Edhe ishte dhe djali vogël i Linditës me vete dhe keqe nëna sa fëmijë të mirë pas keni juve, gjyshja ime, duke thënë. Edhe nëse mbaroi biseda, kaluam një kohë kështu, dolën të dy dhe ma bën mua me shenjë të presim jashtë. Hajde pak, do me thëmë në vonë. I thashë, unë sa të ndaj me gjyshen, do vi, thashë, më prisni aty jashtë. Dhe, vërtet, në momentin që para se të dilja, më thotë gjyshja ime.
pa hëmë i tha. Dhe lindi ta shoqja jote kishte marrë goxha burr. Edhe unë i thash, e bugur. I thash, nën, i thash, pa i është ai djali që të kam thënë unë, që të kam treguar, i thash, unë për turneu në Turqi. Si moja i është, tha, pa i ishte goxha djal, a ishte zotni, a i kishte një të folur, një të qëndruar, një biset shumë të këndshme. Edhe, unë dola. Është dolac. Jo, më vonë ndodhi ajo me të. Ajo është tjetër ajo. Vjen më pas. Si kam pata ullat. Jo, është më vonë ajo. Kur kaluan disa ditë dhe erdhi data 8. Edhe interesant mua më çuan këmbët vetvetiu ora 4:30 si sot e mbaj mend tek Shqipëria sot, stacioni autobuzit të Unazës. Kur shoh xhanin aty kishte dal perfekt. Exact, në 4:30 aty dhe po më priste mua. Ky gjithmonë ai i duruar i gjithmonë. Unë vërtet beqar, por kisha apartament vetë. Shteti më pa të bërë pak privilegj. Edhe hypim të dy në autobusa dhe shkojmë tek shtëpia Xhanxhani, jetonte vetëm në atë apartament. Dhe karamele me çokoladë. Jo, kisha mbushur tavolinën vetëm me çokoladë. Me karamele. Nga Turqis. Nga Turqis, që kishte marrë me vete. Whisky, konjak, të gjitha i kishte vendosur mbi tavolinë. Dhe nuk ditë, do me thënë, kishte një emocion dhe unë yra dhe thash, këto janë ato perde, si thash. Këto janë perde? Dhe po shikoja perde. Me të vërtit që në fakt ishin perde shumë të bukura. Para, unë nuk kisha gënjur. Jo, s'kisha gënjur. Kjo është rëndësishme. Ishte një rëfim që në latë gjithve, pa fjalë. Të gjitha pyetjet e skenarit. Do të flas unë parë. Zoti skenarist. U konsumuan gjatë gjithë rrëfimit. Ishte një rrëfim i jashtëzakonshëm, mua më duk sikur po dëgjonja një vajzë 20 vjeçare që tregonte se si e kishte njohur para një muaji të dashurin e saj të zemrës. Nuk e di, keni të njëjtin mendim me mua? Kemi jo vetëm të njëjtin mendim, por kemi edhe ca mendime plus. I dëgjoj. Atëherë ka qenë fat i madh këto rrugë të gjata. Tani ja hypim avionit, për një orë jemi në destinacion. Kishte një vajzë. Këtu e në Stamboll sa i binte, nja 2 muaj rrugë, diçka e tillë. 2 ditë rrugë me autobus, ishte shumë gjatë. Shumë gjatë. Shumë gjatë. Domethënë, mund t'ju pyes në atë kohë çfarë moshe keni pasur? 45 ka qenë. 45. Më pak. Djalë në lulet moshës, fiks fare po. Se edhe unë, jo, unë jam vjeç, po... Historia është shumë e bukur. Ema, e tregoja historinë... mirë, okej, sy dhe tu janë shumë të bukur. Por, të ndriçonin kaq shumë... është një e vërtit që e kam përjetuar dhe... Gjithmonë unë e kam treguar me shumë dashamirësi, sepse edhe në familje, kur erdha në familjen e Xhanit, ditën që jam prezantuar, i kam treguar këtë, po të njëjtën një histori, kur u prezantuam. Që ajo strategjia me gjyshen ishte e menduar holle, mire. Dhe më e bukur ishte që një ditë bukur e shikoja gjyshen që rinte në dritare, mbas kësaj. Sepse Xhani erdhi të prezantohesh me babain më vonë, me motrat, me njerëzit e familjes dhe atë ditë erdhi dhe një mbesa e gjyshes tonë, e cila nuk u fut si zakonisht që fusnim ne në guzhin njeri unë më të afërt, u fut të dhomë ndënjës dhe shikon një burt pa njohur. Edhe që po jepte e merte të regonte për traditat, për fshatrat, për folklorin, për letërsin, për artin. Edhe kjo thot, më falë, thot, ky zotnia kush është gjyshja ime? Ky është i fejuar i emës. E, po të në, aty u shpallë fejesa, e, po të në të rashigohet e babaj, se babaj ndërko po fliste me Xhanin, para se të bënde kjo, dhe isa këtë pyetje. E si po e më rravë, hajde, no? Gjyshja. Për herë të parë, kur vjen Ema në shtëpi tek mua, u caktua dhe ora, unë do të dilita prisnja, dhe në x orë, do të vinte Ema. 4:30, diçka tillë. Në atë kohë, nëna ime ndjes past, rruga kryesore me shtëpinë ishte një 100 metra, kishte shkuar nëpër ato shtëpiat,
ku kishte shoqjet e saj, plagat e saj, dhe kur erdhun me emrin e djalin e vogël, të gjitha portat të hapura, po vjen Ema, po vjen Ema, po vjen Ema, po vjen Ema. Dhe aty në shtëpi pastaj, më tepër si këngëtare, Emën e pritën me emocione jashtëzakonisht të mëdha. Me që jemi pothuaj në këtë momentin e kujtimeve dhe të lidhjeve kaq të ngushta me familjen, ne këtë sezon filluam një rubrikë të re, e cila është rubrika dëshmitarit, ose e një njeriu që sjell një kujtim për çiftin, e një njeriu që ka marr pjesë në njohjen e çiftit. E jam e sigurt që e mendoni pak a shumë se kush ka folur për ju, përsa kohë unë ju njoftova që është një person i afërt i familjes. Ndjekemi material dhe akoma më shumë në emocion vazhdojmë bisedën. Si e shpirti motrës, kjo është mënyra me cilën Ema të drejtohet. Prandaj dhe unë e përdora si e shpirti motrës. Edhe kur kthesh nga puna të thotë, është shpirti motrës u lodhe, Ema është jep shumë dashuri. Natyrisht që Ramazanit i ka dhënë shumë. Kur kemi gëzime familjare, nuk diskutohet, ke një çift artistësh në këto sebepe, është një gjë e jashtëzakonshme, sepse e mendon që në fillim që do të shkojë mirë. Dhe s'ka si të mos shkojë mirë. Të dy janë kanë një gjë shumë të veçantë, sepse kanë improvizohen në të gjithë momentin e gëzimit, edhe të befasojnë. Ramazani fillon kërcen. Kërcen aq bukur sa do çuditëste edhe ata balerinët më të rinj. Dhe Ema fillon me një humor që qeshim të gjithë. Mbajmë dhe barkun me dorë. Të pikë të humorit, domethënë këtë natyrë të saj të humorit shumë pak veta e njohin, ndoshta vetëm ishte e saj të ngushtave ne familjarët. A shpirti im, është motra ime që e dua shumë, jo vetëm atë, unë kam tre motra edhe tre vlezër. Jemi familje numerike dhe i dua jashtëzakonisht, jemi jashtëzakonisht të lidhur bashkë, kemi shumë gjëra të përbashkëta, sigurisht jemi në profesione të ndryshme, po jemi shumë të ndjeshëm për njëri tjetrin. Nga njëherë, për shumë, kur kemi probleme e shqetësime, unë haroj familjen time për motrën, për vllajën, edhe ata po ashtu për njëri tjetrin. Kemi një marrëdhënie të jashtëzakonshme. Do të thonë ne qelluam në këtë rast. Më kënaqet shumë. Urime për këtë dashuri pa fund që jepni dhe merrni ndërmjet njëri tjetrit. Por unë dua t'i kthehem pak bisedës me profesorin. Rastësia, thonë që është mbreti botës. E konsideron të fortë dhe të bindë se këtë fjalë të popullit, duke u nisur nga eksperienca jote? Sigurisht, por është edhe çast filozofik, si mas materializmit. Dhe bindem dhe gjithmonë i kam besuar dhe i besoj rastësisë. Jemi në një moment që na duhen pak çaste muzikore. Dhe çifti që kam përballë e vlerëson më shumë se kushdo tjetër këtë moment. Më lejoni që për kënaqësinë tuaj të ftoj edhe një herë miq të dashur këngëtarin e madh Frederik Ndoci. E ftojmë në skenë. Një natë e pamatën
na vale te ti mbulua kyshkën time te me vale në ta shkërua të dy jashin me në dashuri janë harua Zërin të ndëgjoj, këtë dhe që në ty më pa, në metë më hëmë e yjela. Shti them për ty, ku jeti val, në zërin e shpirë i të ra. Në krahët e mi, ty të poshtoj është dashuri. Falënderime të përzemërta për sponsorat tan, por më lejoni miq që të falenderoj veçanërisht në këtë moment Alp Antika, mobileria që ka arreduar studion ton. Ne jemi mjaft komod dhe të rehatshëm në këto kolltuqe të mrekullueshme, të përgatitur nga Alp Antika, enkas për histori dashurie. Gjithashtu, Geraldina Spoza, vendi ku njeriu ndjehet mbret me veshjen e tij. Unë dhe stafi im jemi sot veshur nga Geraldina Spoza. Faleminderit. Kthehemi historisë së jashtëzakonshme që po dëgjojmë. Më interesojnë shumë dhe në këtë moment jam shumë kurioze të di çfarë mendon paneli për këtë rrëfim i cili mua më la pa fjalë. Ema ishte shumë e ndjeshme ndaj përvuajtësisë, më thonë za, të djalit që kishte rënë në dashuri me të. Dhe për më tepër, ishte gjithashtu shumë binse dhe vete tha, ndaj fjalëve të gjyshes. Pra, vajzat e vogla rriten kur janë, gjatë fëmijërisë kur janë të vogla, me këtë frymë, që duhet të përkujdesen për të tjerët, duhet të jenë të ndjeshme ndaj të tjerëve, duhet të jenë të ndjeshme ndaj vuajtjeve të tjerëve, dhe janë aty jo vetëm për të dashur dhe për të parë favoret e veta, por janë, sidomos për të qenë të vëmendshme ndaj nevojave që ka tjetri. Me sa duket e gjithë kjo ka funksionuar që kjo lidhje të bëhet jo për rezultat se Ema kishte rënë në dashuri me njeriu, por rënë në dashuri për sjellje që njeriu ka treguar ndaj saj. Tani, vërtet, tani mund të ketë arritur që mund të ketë rënë në dashuri me njeriu, se sigurisht gjithë kjo kohë e gjatë Por në atë kohë ka rënë ka qenë ndryshe. Ka rënë që atëherë ndashkuri. Por tash e dua, betua, kam me të vërtetë atë që thatë ju, akoma më shumë e kam për kujdesin dhe më shumë se që ka Xhani për mua. Unë e kam më shumë për kujdesin ndaj Xhanit. Domethënë, jam deri në atë pikë tash si të them, deri në dhimbje kam. Kam dhimbje për ta. E vërtetë është që femrat
japin shumë rëndësi sinqeritetit, dashurisë njeriut që i afrohet. Në momentin që janë të bindura, që ai nuk gënjen, që vërtet ka rënë dashuri, shumë rrallë mund të ndodhi që të ngelen indiferente. Thuhet diku që dashuritë ideale në përgjithësi janë dashuritë mençura. Bën përshtypje fakti dhe këtë ka thënë Oscar Wilde, fakti që për shkak edhe të punës përgatitore me libretin, na është dashur që narracionin që sot përcolli Emma, ta ndjekim në bisedat paraprake që lidheshin me përgatitjen e emisionit. Më bën përshtypje fakti që ka një konsistencë të tmerrshme në riprodhimin e të gjitha detajeve me eksaktësi. Në tre momente që ne kemi marë pasazhet e kësaj historie vërtet shumë të bukur dhe të mençur, e ritheksoj këtë fakt, Emma ka një saktësi dhe gjithashtu edhe profesori të riprodhimit të detajeve. Në fakt, këtu kemi të bëjmë me një dashuri që dominohet nga i që quhet shërbimi i logjikës. Është logjika që kryeson emocionin dhe paraprin çdo lloj ndjenje e cila në momentet e para ka qenë padyshim ai flirti klasik i njeriu. Kjo është një nga gjërat që në pikpamjen e vet kjo dashuri dhe historia e saj ka një tipologji të pakrahasueshme me disa nga historitë që ne kemi përcjellë në emisionin ton në edicionet e mëparshme. Një fryt i mrekullueshëm i një dashurie të pamatur. Një dashurie që kush e di se sa kohë do vazhdoi dhe të zgjas dhe të zgjas. Dhe ajo është modeli më i bukur, pasqyra më e bukur e kësaj dashurie. Është motiv i jetës, është motiv shumë i fortë. Vërtet. Motiv. Është tani sa vjeç? Është 29 bën në Korik. Është 29 vjeç dhe ka kohë që jeton jashtë vendit? Ajo banon në Gjenevë, në Zvicër, ka studiuar, ka mbaruar këtu liceun artistik për piano, ka studiuar në konservatorin e Gjenevës për piano dhe për mbaroi dhe master për pedagogji të teorisë së muzikës. Dhe është punon në dy shkolla e pedagogji. Atëherë, ju ftoj të ndjekni një material filmik që me këtë çast ka jashtëzakonisht shumë lidhje. E ndjekim bashkë. Po na bëni shumë me qënë se i kisha të pamundur dhe isha aty me ju tani, po ju bëj një surprizë të vogël në përmjet kësaj letre. Do doja t'ju falenderoja mbi të gjitha për dashurinë e pafund që më keni dhënë, për përkushtimin pa mas dhe sakrificat që keni bërë gjatë gjithë kohës. Të kalosh një fëmijëri në një shtëpi artistësh është diçka apo aq e veçantë dhe sa e mrekullueshme. Kujtimet e atyre viteve janë gjithmonë në mendjen time dhe do të ngelen përjetësisht shumë të çmuara. Ka qenë një periudhë plot dashuri, harmoni, gëzim dhe paharruar koncertet, baletin dhe sigurisht pianon. Megjithse kur isha e vogël, pasioni për piano nuk ishte shumë i dukshëm. Edukata dhe disiplina për punën që më keni transmetuar më nxiti që unë ta vazhdoj atë rrugë. Ju jam shumë mirënjohëse për oportunitetin që më ofruat dhe ju a dedikoj ju arritjen time profesionale. Nuk do të isha ky person që jam sot nëse ju nuk do të kishit qenë për krameje në çdo etapë të jetës time. Jam shumë krenare që jeni ju prindrit e mi dhe shpresoj të kem ditur të marrun anët tuaja më pozitive. Do jem gjithmonë shumë e lumtur që bëj pjesë në një familje plot vlera, me shumë kulturë dhe traditë. Shpresoj t'ju a kem shpërblyer gjithçka që keni bërë dhe të kem realizuar dëshirat dhe ëndrat që keni patur ju për mua. Ju dua shumë dhe jeni prindrit më të mirë në botë. Ju puth fort dhe me shumë mall, Ershela. Rob Shornela. Surprizë shumë e këndshme. Shumë e bukur. Fotografi shumë të bukura. Dhe janë fjalë zëmre, tamam. Fjalë të saja, fjalë zëmre, fjalë shpirti. Shumë bukur. Do të thotë ti ishte dhe ajo këtu. Dhe ishte shumë bashkëpunuese në momentin që ne folëm. Dhe i treguam që mami dhe babi sa do të rrëfenin se me sa shumë dashurie kishin bërë Ershelën. Dhe ishte jashtëzakonisht bashkëpunuese dhe e lumtur që të shprehte ato që sapo dëgjuam së bashku. Faleminderit. Shumë faleminderit. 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 Dhe me që jemi tek vajza, ka të njëjtin pasion për muzikën,
sepse është fat i madh të kesh gjithmonë themi këngë dhe valle, valle dhe këngë. Dhe në çiftin tuaj është gjëja më e bukur dhe më e rrallë në botë që vallja dhe kënga nuk janë thjesht dy nocione artistike, por janë të shpirtëzuara tashmë në dy njerëz që njëri përfaqëson këngën edhe tjetri valle. Dhe lidhjen e këtij çifti do e quaja këngë valle. Dhe Ershela është një frut i kësaj këngë valle, i ngjizjes këngë valle. Do të shpjegoj pak të vogël. Ajo ishte njëri me ego, me kërkesa të mëdha. Dhe neve e futëm në piano, sepse piano është mbreti i muzikës. Dhe tani i themun, si thua, pak nuk ta harroj atë që nuk ma ke plosuar, por megjithatë jam e kënaqur sepse tani ajo është emëruar mësuese nga shteti Zviceran në shkollat pedagogjike të Zyriut të Zvicrës. Komplimenta. Komplimenta me të vërtetë. Dëgjuam aq shumë fjalë të bukura dhe ndjem aq shumë dashuri mes jush. Unë mendoj që është momenti për atë surprizën që i kemi përgatitur profesor Ramazanit. Sepse duke menduar që ka qenë ai i përvuajtur nga dashuria, që është një pozicion i lumtur kam përshtypje. Është më thonjë se kjo përvuajtje që unë përmenda. Dhe meqense gjithçka shkoi sipas asaj që ju menduat ditën e parë që pat emën, gruaja juaj, e dashura juaj e përhershme e zemrës, ka diçka sot për ju në këtë rikthim pas kaq vitesh në ekran. Dhe që është po aq e bukur dhe po aq ekspresive dhe gjithë energjisë si atyre kur unë isha e vogël dhe e adhuroja nga ekrani. Faleminderit. Buzë fjallë e dik shkus, fjallë ngrot, sa më s'ka, që i toj e nuk u tha. Mama, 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 aja, aja, mama. Fjallë që mbeti pa portret, iluzion që s'mori jet, rallë që kur nuk u tregua, në nënë që s'këndua, dhe jetoj si në një prallë, emri ytë në mush me manë, mali hidhur sa më s'ka, fjallë shejt që nuk u tha. Ashtu si djeli toka si e pje, dhe qeliteti ti e pqyra plati. Në njeri tjetër ti duhem nje, për fjallin rotu e të mi. Ti pa prizu një rështot dhe ti të mija, për e të pa, unje pa të shuri. E kukur dhe vështa jo si vetrinja, me jetem ro. Si
e shkëlqyer si për herë Ema Qazimi. Dhe nuk mbarojmë ne me surprizat. Un po kënaqem që emocioni juaj në këtë moment është në maksimum. Po përpiqem të gjej fjalët që s'më mungojnë kurrë, por në këtë moment e kam shumë të vështirë edhe un. E më mirë se sa të flas, të vazhdoj me surprizat. Kemi vendosur na që me surprizat sot. Kemi vendosur që profesorin sot ta kënaqim në maksimum. E meriton, Ema, apo jo? Meriton. Po. E meriton. Profesor, si duket ka qenë fat i madh lidhja me Emën. Edhe fat për Emën lidhja me ty sigurisht. Ka vazhduar gjithçka mirë deri sot? Deri para disa ditësh që u shpërblyet nga presidenti me një çmim të madh. E si duket horoskopi i gjatë gjithë jetës tuaj do të jetë vetëm pozitiv. Nuk e di çfarë shenje jeni, por shigjetar. Shigjetar, shenje mirë. Por vazhdon të jetë periudhë mirë për ty. Sepse mbas emocionit që unë e di që asnjë lloj gjëje në këtë moment s'do të bënte për shtypje dhe s'ka për të bërë, mbas emocionin që të dhuroj e dashura jote zemrës e përhershme, por gjithsesi, unë duhet ta them. Centrum Production, që është realizuesi i këtij programi. Ka edhe një shtëpi botuese që i shërben dijes dhe diturisë. Dhe meqense nuk e di se sa libra keni shkruar deri më sot? 12. 12 libra, me të cilat i shërbeni kulturës, artit shqiptar, koreografisë, etnografisë shqiptare. Pse jo, mos ketë Centrum Production nderin që librin tuaj të radhës ta botoj ajo. Surprizë e jashtëzakonshme. Un pres në këtë moment një buqet me lule për zonjën Ema dhe për të falenderuar me këtë rast për këtë pjesëmarrje të jashtëzakonshme, për këtë rrëfim të jashtëzakonshëm dhe për këtë rikthim të mrekullueshëm që ne na gëzon të gjithëve që ju shohim kaq të rinj dhe kaq në formë si dikur. Urime dhe komplimenta. Faleminderit zonja ime. Ishte kënaqësi e jashtëzakonshme. Faleminderit. Kënaqësi e jashtëzakonshme, profesor. Gjithë të mirë. Faleminderit. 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 Miku im. Faleminderit. Surpriza, surpriza, komplimente, komplimente, që të gjithëve. Atëre, miq të dashur. Gjithçka që ndodh në histori dashurie është reale. Emocioni është i njëjtë si në këtë moment që jemi përballë jush, ashtu edhe kur largohemi nga kuadri kamerës. Ju premtojmë histori të bukura dhe të jashtëzakonshme, kështu si këto të sotmet. Së bashku do të ndahemi këtu sonte, përsëri me zërin e të mrekullueshmit Frederik Ndoci, për t'u takuar sërish bashkë në Vision Plus, javën e ardhshme.